E, po, po, dhe, po të Gorica nga është? Ata unë ka Struga. Spital. Po, ola. Ka pas ca goca nga po të Gorica. Edhe unë e kam pas nga po të Goricës. Pite pra. Më thyrë ke, hajde, hajde, lejta ka pas. Kam njoftja dy, ko kam qenë diskotek në Angli. Kërë ta dalin. O, i qa bomba është për zotin. 23 vjeqë, njone, 27 vjeqë. Po pra, pra ne them që mu, kësë më nukësit është interesantë. O, Andri, me të thamë mune që i kam dru në djetë një më të copa. A beson? Ku, ke pështirat? Për një djetë. A ke pështirat? Jo, më kështu, kështu, kështu. Për një djetë një më të copa i kam dru. Pasha qatë bukë më të hamë. I ke kretë? Po. Ku? Në zitër. Po, si e vlasë, a... Kam dalë me një, kam dalë me një, e kam lam, kam dalë me qejtën, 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 një më të sopa. Mrena ditës? Po, mrena ditës. Kjo, a shumë... Në Zvicër është, kam pasi a dyshoqen ka kavaj, onë me ropë shpije i kanartë, në zëri rrini kej hotel atje që u lejon të përshemu me dalë, kështu. Të maqina ta e shumë? Po, kam bo lek me ropë shpije me në 3 mujme, kam bo 30-20 mil franga, kështu. Tu ne, tu ka pulloj loj se puna këtit. Për zotë. Kishe me gji, për shemë? Po, mare. Unë që tash në 4 copa, kur që kuqi? Ndi. Po. Asi baj malë, bile. Ja, unë ti, për shemë. Me në të nditën ashtu, unë... Se më ku t'pi alkohol. Ko, ko, bu najre që e qërëson. Këtë pinë kam, si te i kam dukën. I këse këna më basi kërë flamë që këna i ti. Kju, hëtë të ndoj. Mere ma i që në ajo. Të upin ku e kanë lëmë. Herën e fundit kemë bëgullë, që ka zëtë më onë. Kanë morë ato. Shumë e kusha, shumë rapë shpijë. Po, po kështë të dalim këte nga Kosova, kusha për dalim. Për zotin, ishala, mërë kesmet, reska dha. Më rap shpija, për sotin. Kosovën kom qef jërë të ashtetis Kosovën. Edhe unë, nuk kam qenë asë jërë, dhe më thonë të shetë ashtetis, ose dalë, ose të abrel. Asë jërë një tima. Kam dalë shumë, dhe më thonë, që kam qenë më vlajnë e malë, që kam dalë shumë lartë të poshë pas. Ka vesër se sa dele burës. Se disë. Po dhe te se më jëmë kur e shte përshimë, sa te klevisën e koqës, e kam dimuja 2-3 herë, kur kam qenë Angli. Po? Klevisën e koqës. Kisha numër e WhatsApp-et që për që ndimoja. Ja që në të më shojime. Në kam gjithë shka të ti. Ha? I kam gjithë shka të ti, thëmë. Që shë? I kam thëmë krejta të ti numër në... Shëto. A ke pasat do bët janë me Jimmy Gillen? A ti krejta kova unë. I ditë para se marrë këtu. Që shëta kova, mon? Më shka të marrë lullet se kështë porësit me. Onë të tura poshë për shkallë, që kërëj hipi si ponës të parë dhe kërëm preku. Po, që të aty e? E ka pasë së falti me atë? Ku je, unë ku je? Ka e top ti ishin... Si, e di... Të ullë me jërë aty, apo të ti? Ullë i më? Më si i kemë se. Të vëmëndja. Nuk vëmëndja në...